ndër terapitë që i ke përdu, qëfar tjetë a përdojnë? Rabia Zogjani tash e 20 vjet vuan nga diabeti. Një nga terapitë që 72 vjeçarja përdor për këtë sëmundje është insulina, të cilën e merr tash e 5 vjet. Nëse nuk e përdor së paku 2 herë në ditë, shëndeti i keqësohet. Shumë keq, s'më heq. Shumë se më rritet që tjerë, mos më përdor, të më rritet shumë. O zgudzaj me hangur, as me pija, as nuk zgudzaj kur gjo heq tak, mos më pasi insulimin e. Këta martë në ta në qëcuna. Mirë po tashe një muaj, djali i saj thot se nuk është duke gjetur insulinë në qendrën klinike universitare e madje as në barnatore. A i thot se insulinën arriti të asiguroj në Shqipëri me ndihmën e një miku të ti. Kërë në fundit, ka munges ty në insulina, që disa herë shkoj në ambulant, ka munges, por fatmirësisht ka shku një afër familjar në Shqipëri, në Tiranë, ne kemë gjetë një afër. Jo ma shumë, asa tje nuk i kanë ja. Ta është të këshimi, du të me këshirë, me ullimtu nëse është nevoja, nëse zbinë, prapë në shumë në Shqipëria, apo në Macedoninë. Në Kosovë që një kohë ka munges të insulinës, kjo pasi Ministria e Shëndecis ka këthyrë në rivlerësim të nderin për insulin humane, në të cilën ishte shpalur fituesi, por pati ankesa të një operatori ekonomik në organin shqyrtuës të prokurimit. Ndërkaq ministri i shëndetësisë Arben Vitia thotë se janë në fazën e fundit të përgatitjeve për sjelljen e insulinave në vend dhe se ato do të mbërrijnë shumë shpejt. Ministria e shëndetësisë janë duke u marrë vazhdimisht që në mënyrë aktive sa më shpejt të sigurohen këto insulina. Jemi në fazat e fundit të kontakteve, si thosh, të përfundimit të një marrëveshje me Bankën Botënore dhe me UNOPS-in dhe jam shumë i sigurt që shumë shpejt qytetarët do t'i kenë insulinat në përqendrat kryesore familjare. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, në Kosovë janë rreth 15.818 persona të cilët kanë nevojë për insulinë.